të vlerësoja rikuperimin e dëmit të imazhit të Bankës së Shqipërisë dhe rikthimit të besimit të publikut në këtë institucion. Dhe në këtë kontekst do të hartuar një platformë gjithëpërfshirëse komunikimi me publikun, aktorët e tjerë dhe partnerët vendase të huaj me synim rikthimin e besimit dhe përmirësimin e imazhit ndaj institucionit të Bankës së Shqipërisë. Është një nga prioritetet mia parësore, ose më parë fare, për të vlerësuar, për të parë dokumentat, pasurat financiare, për të bërë një inventarizim, dokumentat e inventarizimit humbjes dhe për të gjykuar dhe vlerësuar dhe njëherë nëse kjo vlerë është vlera e saktë, përgjegjësitë, ndarjen e përgjegjësive janë të sakta dhe për më tepër, përveç kësaj, për të parë kryesisht nëse sistemet e kontrollit brendshëm dhe funksionimi i kontrollëve në departamentin e kasarit të shtetit është ndryshuar, është implementuar, funksionojnë gjërat në rregull apo ka probleme serioze. Zbatimin e standardeve, zbatimin e ligjit në radhë parë, por dhe standardeve më të larta të transparencës, përgjegjshmërisë dhe përgjegjësisë ndaj publikut dhe parlamentit. Cili do të jetë një nga objektivat kryesorë, tërheqja e talenteve dhe përgatitja e presit të ardhshëm, lidhur me drejtuesit, me stafin dhe drejtuesit në Bankën e Shqipërisë. Norma baze e interesit në ekonomi, edhe sot është nivelin e saj minimal historik, 2%, bazuar në vendimin e fundit të këshillit dyqyrës të ditës së mërkurë. Megjithatë, sot inflacioni mbetet nën objektivin e synuar të Bankës së Shqipërisë dhe ulet e vazhdueshme të normës së interesit. Kemi një numër saktuar, janë 16 banka, është për të gjykuar dhe për të vlerësuar nëse është një numër i mjaftueshëm bankash, ka një shtrirje të mjaftueshme dhe një mbulim të caktuar të territorit me shërbime, me rrjet dhe me shërbime bankare. Gjithsesi është pashmangshme, unë gjykoj që në vitet e ardhshme do ndodhë një ditë fenomen që ka ndodhur edhe në shtetet e rajonit, që mund të ketë do të ketë shkrirje dhe bashkime. Gjithashtu zhvillimi i tregjes sekondare është kyç për të rritur efektivitetin e politikës monetare dhe për të përmirësuar transmetimin e saj. Gjithashtu tregjet e zhvilluara sekondare do ta bënin më të lehtë menaxhimin e borxhit publik.